Dy çunat e çiljetës, çfarë do t'i thoni mamit sonte? Tani pak para finale. Shumë suksese. Unë them shumë suksese për mamin. Inshallah del me sukses edhe në sfidë. Ju ka marr malli tani që e keni patur larg për një kohë të gjatë? Po. E shikonit ju 24 orë në 24? Po. Një gjë të fundit që keni për t'i thënë mamit tuaj të dashur? Mamit të dashur. Mamit të dashur. Të rriqe, të rriqe, të rriqe. Junis më trego pak, je kaq pak larg nga të qenurit fituesi i Ferma VIP, fituesi 100.000 euro dhe fituesi i gjithë këti rrugëdimi që ti ke patur të në Ferma. Më trego pak se si ndihesh. Ndihem shumë i emocionuar, më rallë parë du me falenderu që gjithë njerëzit që më kanë votu, që më kanë sjellë deri këtu ku jam, edhe nuk e di ku ka qenë ndër eksperiencat e mia më të bukura që kam përjetuar në herë, për momentin. Ti ke patë mundësinë të dilje jashtë dhe ke lexuar gjithë komentet dhe mbështetjen që kishte. Ta ndryshoi kjo strategjinë e lojës si kishte brenda në fe? Më thon drejtë, nuk kam hyrë me strategji më ena. Kam hyrë vetvetja, edhe nuk asë kam përdorur ai lojë, nuk asë kam qenë ai lojtar i madh për të bënë ai lojë, thjesht kam qenë vetvetja kaq. Nëse do ta përjetoj edhe një herë, çfarë do ndryshoje nga ky rrugëtim? Asnjë gjë do të çon ndryshoj. Po atë puthin me Baby Jean? Nuk kam puth me Baby Jean. Do ta bëje, do ta bëje. Jo, kurse kam bën këtë edicion, pse ta bëjnë edicionin tjetër? Po nesër që kemi mbaruar. Nesër as mas nesër. Sokolin do ta marrësh nesër? Po Sokoli ka nga 2 ditë që më ka hub, nuk e di ku është, po shpresoj që të më japin, besoj që e kanë këta. Nëse gjen do ta marrësh apo? Do ta marr me veti. Sokolin e babës do ta marrë ti. Babi, birin e babit do ta marr me veti. Shumë faleminderit dhe sukses. Ju, truj zot. Jam me Çiljetën, pak pasi humbi sfidën. Por megjithatë, edhe tani është duke dhënë atë shembullin pranë me fëmijët e saj, si një mama e denjë, këtë që na ka treguar edhe gjatë rrugëtimit në Ferma VIP. Më trego pak e dashur, si ndihesh gjithë ky rrugëtim, me gjithë këto emocionet, papritura, surpriza, deri në finale, si ndihesh ti sot? Ndihem shumë mirë. Shkuam në finale, e kam përjetuar gjithë rrugëtimin tim tek Ferma. Më kam munguar pa diskutim familja ime, ajo ka qenë pjesa më e vështira aty brenda. Në fakt kur hyra për të ndenjur vetëm një muaj, edhe Albani sapo më takoi sot më tha, si ka mundsi kanë ne 2 muaj gjys, si ishe pamundur më dashura partnerim 2 muaj gjys më larg. Çfarë ke menduar në fillim kur pranove të bëshe pjesë e Fermës? Si e ke menduar rrugëtimin tënd edhe nga qendrimi si personazh, jo vetëm në kohë zgjatje? Me kur na ke ndjekur, unë kam thënë që kam vendosur në momentet e fundit të rrugëtime në Fermë, diku rreth 5-6 ditë përpara, dhe ka qenë një rrugëtim i pa mirë menduar për mua. Sepse po ta kisha mirë menduar, dhe isha përgatitur për në çdo prime me veshje të stiluara, do kisha veshje të tjera aty brenda. Do kisha pas në shëndin strategi dhe pëse si afare për strategi. Së marrë vesh fare. Kështu që ka që një gjë që asë një vizion nuk e kam pasu për të përhyrje në time se qëfar kam ndërmën të bëj kur të dalë. Kështu që... Ka patur ndoj një moment aty brënda në Fermë që ke menduar të alësh gjithka dhe të largohesh dhe e qështë dorë? Po, kam pasur dhe momente të tila. Po, jam të reguar e fort edhe. Ka që njëri prej ture kur kanë artë fëmijët? Pa. Pja e parë që do bëni me Albanin, me fëmijët, ku do shkoni me njëherë që nesër, apo nesër do pushoni, do flini gjumë? Ndë, do flemë gjumë gjithë ditë, do flemë të trenë krevat në gjitur. Ti nuk e di, po jashtë ke një super support në bështetës, që të kanë parë dhe të duan vërtet shumë dhe kanë dashur që ti e shfitue si e sonte. Sa të dalësh, do t'i apë shko, do t'i ledzosh komentet, qofshin edhe negatime? Jo, kam përshtime që nuk t'i ledzoj fare, ja të rëndit nuk dori këshu, nuk kam mungura fare telefonin, nuk kam mungura vetëm për të folë me Kalamajt dhe me Albanin dhe me mamin. Kaq, por nuk është se jam kurioze ti lexoj, më vjen mirë që do gjej këto nga ty që më thua që pas kanë fituar dashurinë e publikut. Kjo është fitoria më e madhe mendoj. Pastaj pjesa tjetër. Për te i familjes, pyetja fund se padyshim që ajo të ka munguar. Çfarë të ka munguar nga rutina jote që do t'i rikthehesh më njëherë? Kafja ke lagja, po ashtu rehat. Për kë bën tifo Çiljeta në këtë pikë të lojës të finales? Nuk dua të bëj një ndarje të çunave, janë të dy shumë çuna të përkryer aty brenda. Kemi bërë një lojë të lezetshme, le të themi. Ka që një rrugëtim shumë i bukur për të gjithë neve. Le ta fitoj kush është më i mirë dhe kush e ka risk, siç të mund gjithmonë.